bashkive shqiptare dhe atyre të bashkimit evropian do të funksionojë si një platformë në cilin do ndodhi ky ndërveprim. Ndërveprimi midis bashkive shqiptare dhe atyre të BE-s, transferimi i dijes, i kapaciteteve për të shkruar këto projekte dhe për të aksesuar këto fonde. Qartë, fole pak sa edhe për detyrimet që ka Shqipëria kundrejt Bashkimit Evropian, Komitetit Evropian të rajoneve natyrshëm, po le të flasim pak sa për përfitimet që do të ketë Shqipëria gjatë javëve, muajve, viteve në vim. A mund të flasim për projekte konkrete të financuara nga Bashkimi Evropian për bashkitë në Shqipëri? Ne sot që flasim kemi mundësi të aksesojmë 5 ose 6 programe të Bashkimit Evropian, siç janë IPA-t, siç janë Interregu, apo disa programe të tjera të cilat bashkitë mund përfitojnë fondet duke aplikuar në këto programe. Por teksa ne fillojmë dhe afrohemi Bashkimit Evropian, teksa fillojmë hapim kapitullet e para të negocimit, në secilin prej viteve ne dim tashmë që vitin që vjen do të aksesojmë dhe 7 apo 8 programe tjera. Teksa kalon një vit më shumë do të aksesojmë dhe 10 apo 12 programe tjera dhe në secilin prej këtyre viteve ne do kemi më shumë mundësi për të aplikuar në më shumë programe ndryshme në mënyrë që bashkitë të përfitojnë më shumë të ardhura. Por që kjo të ndodhë është shumë e rëndësishme që bashkitë të kenë kapacitetet për të shkruar projektet, për të menaxhuar siç duhet projektet, për të raportuar siç duhet, në mënyrë që të kenë mundësi më pas të fitojnë një projekt të ri. Dhe secila prej këtyre kërkon aftësim nga ana e bashkive, kërkon dedikim dhe kërkon një angazhim mirëfill. Lajmi i mirë është që tashmë kemi shenja shumë të mira dhe kemi histori shumë të mira suksesi ku bashki jo dyrmish shumë të dhaja, jo dyrmish ato që ishte më thjeshta për ta menduar, pra bashkitë vogla si Përmeti, si Mati, si Gjirokastra, Berati, ja kanë dalë me shumë sukses që të fitojnë 13, 14, 15 projekte të ndryshme në të hapura në këto momente. Berati ka 15 apo 16 projekte të hapura teksa ne flasim. Përmeti ka 12 apo 13, Mati ka 9 projekte të hapura, Gjirokastra ka 8 ose 10 projekte të hapura. Që do thotë, nuk është detyrimisht vetëm bashkitë e mëdhaja që mund të aksesojnë këto projekte. Të gjitha bashkitë, nëse angazhohen, bëjnë siç duhet punën e tyre, mund të aksesojnë fonde të qëndrueshme dhe të përmirësojnë këtë mënyrë të qëndrueshme jetën e qytetarëve të tyre dhe ndërveprimin me këto struktura. Ne jemi duke krijuar gjithashtu si pjesë të agjencisë mbështetjes veçërisë vendore një strukturë të posaçme, e cila do të fokusohet tek ndihma për bashkitë për të shkruar projekte më të mira dhe për të konkuruar në mënyrë më dinjitoze në Bashkimin Evropian. Zoti Mazniku, ju me drejt fakt morët shembullin e bashkive të vogla, të cilat kanë qenë suksesshme në thithjen e këtyre projekteve, por gjithashtu ndalet pak edhe tek resurset njerëzore, apo jo, kemi mundësitë neve për të qenë prezent në mekanizmat e Bashkimit Evropian, siç është edhe Komiteti Evropian i rajoneve. Jo, padyshim sfida e burimit njerëzor është një sfidë shumë e madhe, por faktit na kanë treguar që për sa kohë që Përmeti ja ka dalë, për sa kohë që Mati ja ka dalë, për sa kohë që bashkitë të vogla si Roskoveci apo bashkisë si Gjirokastra apo si Berati ja kanë dalë, padyshim që Shkodra, Fieri, Elbasani mund t'ja dalin. Ndaj dhe po, ne kemi nevojë që të investojmë më shumë ke burimi njerëzor, ne kemi nevojë që të investojmë ke aftësimi burimi njerëzor, ne kemi nevojë që burimet tona njerëzore ti paguaj më mirë, ndaj dhe Shqipëria ka marrë tashmë një angazhim që duke filluar që nga qershori, pagat e bashkive do të rriten për të qenë në nivelet ngjashme me ato që kanë institucionet e tjera qendrore, në mënyrë që të kemi mundësi që secila nga bashkitë të tërheqi stafe të kualifikuara që të kenë mundësi të bëjnë egzaktësisht këto punë, që nuk janë thjeshta për të bërë, por të kenë dhe njerëz staf për të bërë këtë çështje. Gjithashtu ne jemi të angazhuar nëpërmjet krijimit të Akademisë së Pushtetit Vendor që të krijojmë mekanizma trajnimi të përhershme për stafet e bashkive për t'u aftësuar për punët që na presin.